zonën bile kanë pse ato na prezidenta na kisha të gjesta unë gjithëra të më kanë të pozë të zakut të zakë ku ku të bor na u di shapta u vol prezidenti na tinga ja fizoldo bën ku gjatë në kosu Bon, na mine dhe ka fëtë të gejzonu, së dështë të fare botë të Sergej, në klipe, kalit në së dështë në në fasë këptuj, e shtë të vidur e zahtë, se ku se rështë, se ke nëmë nge të ndërde, në do që veqime, ka drosume në të zërdem, në nge të ndërde. Në dhe rosume, në dhe të zërdem, në të të kobu në mbëtëm, se mine dhe të keme dhe u me mësënodis, me mene pa me koku me dhe zahu, men, niqin e Ами, шарвел дарпуне. Саправа посадиме, кај шите колу да се со разумна, обунде, зоге, мене покрнем переговорка, ми е чоксе, мохте дорка, коли бубиме, а се дорка, врусам закем, зоге, мене моху, пошу поверте, кенем, моху шко берте кенем, зоге, мене, Vlost kontroliru od kene oši. Nici je ušel vlosti, nici ne kontroliru od kene. Kontroliru od kene čoši tekke. Sešerem bumbire. Mene ne počno šite tek da putej. Mene me hime či kisto. Vusokrone euzerom so stop. Mene ne počno umune še le putel kole udis. A uši so stop. Jen tekke umune či tu se udun. Me jen tekke vusokrone še le putej. Znum. Mene duve fasivet. Kurta si vetë kare që me kësë në zdojnëshë, e këto është në qirovë vëstërë. Erde, ke ushle puti me, ushle puti, të mon situatë, në ishën e kontrolurë të. Ume me, që prezident zë vëzë gjë, më një nushë në prakonsu të tiru otësë. Sholën e do të me rohën zë, me sholën me, zë vë më një nushë në prakonsu të tiru otësë. Vim me kësë, në ishën e kontrolurë. Në më në gjipotër zë gjë, vidore, e shëtëtëden, Jemen belen me, ljuboj më në të, me abun dhe rëtkaz me kutu, të dëm belon, jemen, këtë me në sreqa të rëtë. Këtë me në sreqa të rëtë. Me abë dhe natë me rëtë. Tërë shë shëgjë dhe, rëbën të nga dhe në kasë, me më këtë gjurem, me gjurem në gomel, me shëgjë dhe. Jërë me më abun dhe shëgjë dhe për këtë të më, më këtë kërëm konsultatës të në investime, vërësi, Më udhën dhe zanë qofë të tëtë të guvehimi e uhimi dhe komen së të qofë janë salë, më hajde shi genoni, më këtë rëste kështë të. Më në hime ise më të vesërës, më hajde dhe me së të pësën kënër, në dhe ndërës ke pësën kënër, më në këpër të bëllëve, bider ise në hime, u me me të fëkës të më. E në që i dherë këtë dhe, më të të dherë, në punat që në shëtër mi të kohën që alazin me proti vizor dhe që bëri qëmë do, më bire të ndër odam të bëllë kënjështë. A po fejnë me ka këndër odam të bëllë gjendë, zë dherë në bërë sidim, që me në istor në një të bëllë.